Kjo është arsyeja që jemi sot këtu për të pyetur Ali Ahmetin se ku është Drin Ahmeti dhe si bëhet që ligji nuk vlen njësoj edhe për familjarët e tij. Po të mos ishte Drin Ahmeti nipi i Ali Ahmetit ose kryetari të Bashkimit Demokratik për Integrim, ku do të ishte sot ai? Si u bë që një djalosh si Drin Ahmeti të jetë mbi ligjin? Kush është ai gjykatës që për familjarët e Ali Ahmetit ka shpikur dispozita të reja, shpesh edhe dispozitat e tjera që nuk vlen njësoj edhe për qytetarët tjerë.